Jemi këtyre në studio dashur miq në këtë pjesë të tretë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, në fund të saj ku do të fokusohemi pak tek muzika dhe tek ajo muzika e bukur franceze. Një nga pedagogët më të njohur në Francë, aktualisht pedagog në Konservatorin e Marseilles në Francë, do të mbaj sot në Tiranë në orën 19:00 në sallën Tonin Arabi një koncert recital. Ai është njëkohësisht specialist i muzikës franceze dhe i repertorit romantik. Kemi kënaqësinë sot ta kemi në studio Pierre Morabia, pianist francez, dhe gjithashtu Arben Skënderi, drejtues artistik. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Do doja ta nisja me zotin Skënderi. Si e pikasët ju pedagogun e njohur dhe më pas lidhja që krijuat për ta sjellë në një koncert në Tiranë? Për mua s'ka qenë shumë e vështirë sepse gjysmën e jetës kam jetuar andej, janë kolegë që unë i njoh, që kemi luajtur bashkë, i njoh që për vitesh. Dhe shfrytzuar rasti që ishte një tur ballkanik dhe një recital në Tiranë, do të kishte gjë tjetër përveç se një vlerë e shtuar për ne, për të pasur disa kompozitorë nga Debussy, Chabrier e tjerë, që do luajnë sot këtu dhe ishte ja kërkova thash jemi që jemi, pse mos bëjmë një recital dinjitoz në Tiranë për të sjellë një pjesë, një faqe tjetër të muzikës franceze këtu, dhe është bërë në mënyrë shumë thjeshtë në këtë formë. Dhe për të kaluar pak tek zoti Morabia dhe në të njëjtën kohë ju falenderojmë që bëni dhe përkthimin në këtë rast, njohë shumë mirë gjuhës franceze. Është hera e parë që vini në një tur ballkanik. C'est la première fois que vous êtes dans le balcon, que vous faites un tour ici. Dhe si po ndjeni në Tiranë? C'est quoi votre premier sentiment à Tirana? Ah, c'est un monde magnifique. Është një botë mrekullueshme, thotë. La nature est très belle. J'ai un petit peu circulé à travers l'Allemagne. Natyra është fantastike, thotë kam bërë një xhiro në Shqipëri para se të jem këtu sot. Et puis c'est les Balkans. Je connais un petit peu déjà. I njoh pak Ballkanin, thotë nuk është hera parë që vi, thotë gjithë të treva tuaja. Avec le croisement de différentes cultures et me gjithë të gëshëtimin e influencave dhe kulturave të ndryshme. Et donc c'est un monde tout à fait fascinant. Është një botë shumë e magjishme për mua, thotë. Quand on y a pris goût, on y revient toujours avec. Një herë ta shijojmë këtë pjesë të Europës sot dhe do vim gjithmonë shumë shpesh, thotë, është një diçka që na tërheq. Et j'étais passé à Tirana il y a une dizaine d'années. Ka 10 vjet përpara kam qenë në Tiranë, thotë. Et la ville a beaucoup changé. Qyteti ka ndryshuar jashtëmase, thotë. Le pays évolue très rapidement. Dhe shoh që vendi thotë po evoluon në mënyrë shumë të shpejtë. Megjithatë, zoti Skënderi, ju folët për koncertin, pra përpos edhe njohjes fillestare, dëshirës madhe për të realizuar, tashmë do të bëhet fakt në orën 19 në sallën Tonin Arabi. Koncert e recital, çfarë përmban, cilat janë veprat që ju keni menduar të jenë në këtë koncert? Do ketë vepra nga Bach deri në Chabrier, domethënë kemi marrë Pierre ka marrë një mozaik, një panoramë shumë gjerë të repertorit, duke kaluar nga Debussy, sigurisht francez, dhe ndoshta do t'ju flasim më mirë për specifikat e si pse është bërë kjo zgjedhje, por ai ka shumë merak që të zgjedhë një mozaik të bëjë një udhtim në kohë ndërmjet kompozitorëve dhe sonte në koncert do t'i shpjegoj veprat. Për publikun do ketë një shpjegim pse. Po do t'jeti vetëm që do të interpretojë, do t'jeti vetëm sot. Do t'jeti vetëm dhe ka në praktikën e tij të shpjegoj veprat que vous allez expliquer tous les œuvres ce soir, je suis en train d'expliquer ça. Jo vetëm për publikun, por edhe për ty për më lehtë sepse kalohet nga një periudhë në tjetrën, muzikalisht flas, dhe kështu që një shpjegim racional edhe profesional edhe personal është gjithmonë më mirë. Interesant. Jemi të hapur. Të dëgjojmë. On veut absolument entendre le concert ce soir, il dit, et puis cette histoire d'explication, ça rajoute et ça intéresse beaucoup de gens. Bien sûr. Edhe pyetja është për të njohur veprat, pse kjo përzgjedhje, pse kjo. Pourquoi ce choix de voyage dans le temps et puis des différents compositeurs? Eh bien, une des idées qui me guide quand j'organise un programme de récital, c'est l'idée que le programme soit varié. Des états d'âme, des climats, des atmosphères, des couleurs différentes. Et la musique de piano en particulier est tellement riche. De musique et des milliers de chefs-d'œuvre. I ka 3 shekuj muzike janë shkruar, thotë dhe mira, domethënë në pjesë të mëdha. Je travaille tous les mois des œuvres nouvelles. Dhe unë edhe sot e kësaj dite çdo muaj bëj pjesë të reja, zbuloj pjesë të reja. Mais quand je mourrai, j'aurais pas travaillé un dixième de ce que j'aurais voulu apprendre. Dhe ditën që nuk do jetoj më, thotë, do kem luajtur vetëm 1/10 e veprave që ekzistojnë. Kaq shumë janë. Donc mon programme là est basé sur cette idée d'opposition, non pas d'opposition, mais de différence de caractère.
Dhe programi im sonte bazohet pikërisht në këtë idenë e karaktereve të ndryshme, gjendjeve të ndryshme, ku jo vetëm unë, thotë, publiku duhet të thojë me mua. Commencer par Bach, c'est quelque chose qui m'intéresse toujours, parce que c'est un petit peu les fondements, on l'appelle quelquefois le père de la musique. Të fillosh me Bach, thotë diçka që më intereson, se është fundamenti, thotë shpesh i themi babai i muzikës, thotë normale që do filloj me Bach. Ensuite, avec cette sonate de Beethoven, on va vraiment rentrer dans l'ère romantique. Me sonatën e Beethovenit që do luhet mbas Bach, thotë do futemi në periudhën romantike në mënyrë të plotë, thotë. C'est du Beethoven passionné, ardent. Kemi të bëjmë një sonatë të Beethovenit pasionante, një gjë, domethënë që totalisht e angazhuar. Voilà, le Beethoven mal coiffé. Beethoveni thotë që është ai Beethoveni i çmendur që s'është krehur, s'është bërë, pra periudha është një sonatë e periudhës Beethovenit ku ishte totalisht jashtë në gjë Jashtë orbite. Jashtë orbite, Avec fiks. son mauvais caractère. Edhe me atë karakterin e vet të keq thotë që kemi lexuar gjithandej që e kishte në atë periudhë. Et sa puissance d'invention et d'expression. Dhe mbi të gjitha me fuqinë e madhe të kishte të gjithë ekspresivitetit Beethovenit atë periudhë, edhe të shpikjes që bëri në periudhën e fundit të jetës vet. Et la deuxième partie, évidemment, on change de siècle, on va tout à fait à la fin du 19e siècle. Dhe në pjesën e dytë thotë ndrojmë shekull, thotë shkojmë në fundin e shekullit 19 me Debussy. Et donc, avec ces pièces de Debussy, qui sont relativement des pièces de jeunesse de Debussy, il n'était pas tout jeune. Nuk ishte këto pjesët e Debussy sot janë pak a shumë në periudhën e rinisë të tij. Thotë jo shumë i ri, po në periudhën e parë. Donc, il a 27-28 ans. Ka pas 27-28 vjeç në atë periudhë këto pjesët. Il est déjà un compositeur tout à fait. Dhe tashmë ishte një kompozitor. Ses moyens, Ishte génial. mjeshtër i çka bënte dhe i mjeteve të veta. Et ces pièces sont très poétiques. Janë pjesë shumë poetike, thotë shumë. Et elles font référence notamment à la poésie de Verlaine. Dhe ka shumë referenca thotë me poetin e madh Verlaine, thotë poetin e madh francez, dhe aty i referohen këto pjesë. Et aussi, par l'intermédiaire de Verlaine, à la peinture de Watteau, qui lui peignait au début du XVIIIe siècle. Dhe gjithmonë nëpërmjet duke kaluar nëpërmjet veprave të Verlainit, thotë, i referohet dhe tablove të Patos, që është piktor i fillimit të shekullit 19. Et donc cette suite comprend une pièce très célèbre, le Clair de Lune. Dhe kjo suita thotë nënkupton një pjesë shumë të njohur, thotë që është Clair de Lune, që është e hënës, Voilà, qui quelquefois est jouée isolément. Dhe që shpesh luhet edhe veçmas, domethënë është shumë e njohur. Mais les quatre pièces sont toutes les quatre magnifiques. Et Janë très 4 différentes. pjesë thotë që qëndrojnë jashtëmase mirë me njëra tjetrën, prandaj është një suite. Et je termine avec Chabrier, qui Dhe est do të mbaroj me Chabrier, thotë kompozitor francez, moins connu de ces shumë më pak i njohur se këto kompozitorët që folën, thotë. mais c'est un grand musicien qui mérite d'être plus joué. je C'est crois. de quelle période? Pareil, enfin, c'est fin 19e siècle. Dhe Chabrier thotë është i fundi i shekullit 19, më pak i njohur se të tjerët, po që i ka qenë në kohën e vet një kompozitor shumë i njohur dhe kjo vepër qëndron shumë mirë me pjesën tjetër të programit. C'est la deuxième moitié du 19e siècle. Kjo është pjesa e dytë e shekullit 19, thotë. Prandaj ky udhtim. Et Chabrier est un compositeur contemporain de Je suis Brahms compositeur. et Wagner, Është një kompozitor bashkëkohës i Wagnerit dhe i Brahmsit, qu'il admirait beaucoup d'ailleurs. që admironi shumë njëri tjetrin. Mais il écrit une musique qui annonce déjà directement Debussy, Ravel. Dhe po ta dëgjojmë me vëmendje, thotë është një muzikë që tashmë na lajmëronte mbërritjen e Debussys, Ravelit e një tjetër. Është pararendësi i tyre, domethënë në aspektin e teknikave të shkruajtur. Voilà, et Dhe même Poulenc. Poulenc, Stravinsky, Poulenc, pra Manuel gjithë de të njerëz të Falla. fillimit gjithë të kompozitorët mëdhenj të fillimit të shekullit 20, kjo lloj muzike ne ndjejmë që këta do vi kjo kohë, thotë. Et donc Chabrier, on peut dire, est le premier compositeur qui écrit une musique de piano typiquement française, avec la couleur française. Mund të themi për Chabrien që është kompozitori i parë i asaj periudhe, thotë që shkruajti një muzikë tipike thotë për piano, gjithmonë repertorin e pianos franceze, thotë. Ti ne ndjejmë në çdo hap të shkrimit të Me tij. sa duket koncerti do të jetë një larmishmëri, emocionesh, Le concert ça va sa être të énorme ndaja aq d'émotion. dhe relaksuese. Shpresojmë që t'ju eci sa më mirë në orën 19, edhe për shikuesit në orën 19 në sallën Tonin Arapi një koncert recital. Në Faleminderit. fakt, ne jemi të bindur që Tirana, kryeqyteti, por edhe gjithë Shqipëria, ka një komunitet njerëz të cilët e pëlqejnë shumë muzikën klasike, sigurisht që frekuentojnë kur ka koncerte të tilla, por sigurisht janë të mirëpritur edhe të gjithë ata që ndoshta do të vinin për herë të parë për të dëgjuar në veçanti pikërisht zotin Pierre ditën e sotme. Piano është një instrument shumë interesant, polifonik shumë i aksesueshëm nga të gjithë. Një recital piano edhe për ata që e kanë për herë të parë, i ftoj të vinë sepse repertori është i variuar dhe
tinguj të mrekullueshëm nga një pianist i tillë nuk duhet me humb. Kështu që duhet me qenë sot. Shumë faleminderit që ishte me ne. Faleminderit, suksese. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues për vëmendjen e treguar për gjatë këtyre 3 orëve, ishte gjithçka për sot. Shihemi nesër në orën 6. Mirupafshim.